Për shëndetje nderuar teleshikues, në pjesën e dytë të aktualitetit, unë kam zgjedhur që të diskutoj për Covidin dhe për jonë e madhe të zonjës Merkel për pranimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Unë kam në studio zonjën Mersela Doda, një njeri me kontribut të madh në media, në politikë, por edhe në kuvendin e Shqipërisë, por në mënyrë të veçantë sot ajo si një nga drejtuesit kryesorë të Partisë për Drejtësi dhe Integrim të, me kryetar zotin Shpëtim Idrizi. Mëse merrni në studio nderuar. Unë do ta filloj direkt sepse kam ndjekur të gjitha ato statuset e tua në atë profilin tuaj dhe ju keni thënë që Shqipëria ndodhet në një kolaps. Pse? Po besoj që Shqipëria është në një kolaps, kjo nuk është më është evidente, nuk është në një, nuk do duhet shumë përsjatet dhe nuk do duhet shumë që ta qëndrojmë këtë situatë. Mjafton të themi që spitalet janë të tembushura, që është momentin që mjekët bëjnë thirrje sepse të smurët qëndrojnë me orë në ambulanca sepse nuk ka shtretër spitalor. Dhe në të njëjtën kohë shikojmë që masat që merren janë krejtësisht të çoroditura. Pra, nuk kemi patur një strategji të vërtetë nga fillimi në fund. Unë kam bërë me dije që është në mars kur filloi kjo, kur filloi të merrte përmas pandemia e Covidit që nuk është në mënyrë normale e të menaxhuarit situatës. Shikojmë më tepër vendime të marra aty për aty në bazë të pasojave të ditës dhe nuk shikojmë një arsyetim dhe një logjik caktuar se si do mund të përballohet fillimi, piku dhe se si do mund të shkohet drejt rënjes së rasteve. Pse e them këtë? Në qoftë se e mbani mend në fillim as nuk thuheshe se kush është komiteti ekspertëve. Më pas doli komiteti ekspertëve që ishin disa drejtoresha brenda Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërkohë që komiteti teknik, komiteti ekspertëve ka nevojë dhe duhet jenë njerëzit më të shjuar nga fusha e virologjisë, infeksionizmit, por edhe ekonomistët, sepse janë personat të cilët janë masa që kanë lidhje drejtpërdrejt me ekonominë, por edhe sociologët, por edhe psikologët. Pra, duhet jenë le të themi kokat e kombit që në një krizë të tillë të mund të marrin vendime, jo njerëz të cilët i marrin vendimet aty për aty. Dhe ndërkohë neve nuk dim asgjë se çfarë do të ndodhi. Për shembull, mënyra se si është menaxhuar me arsimin, me shkollën, se nuk po të flas për shëndetësinë, që pastaj besoj se do kemi një moment që ti themi më holësisht. Por u mbyll kur ishin 3 raste në ditë dhe u la hapur shkolla kur ishin mbi 100 ca raste në ditë. Dhe ende sot e kësaj dite fëmijët nuk e dinë se çfarë do bëjnë. Pra, do shkojnë në shkolla apo do shkojnë në shkolla? Ku shkolla mbeten hapur dhe ku shkolla mbeten të mbyllura, nuk u mor asnjë mas që arsimi online të kishte një normalitet, siç mund të ketë në çdo vend të botës arsimi online. Po tentua dhe u provua dhe quhet e dështuar arsimi online. Po quhet e dështuar sepse nëse ti nuk merr masa që të çosh internetin falas, që të çosh tablete apo mjete mësimore të cilët do mund ta realizonin një arsimim të tillë, atëherë sigurisht është e vështirë. Por në kushtet që ishim, për mua hapja e shkollave ishte e palogjikshme. Më mirë 2 muaj me vonesë dhe mund të zëvendësoheshin në kohën e verës, sesa të kemi mbi 20 veta të vdekur në ditë, sepse besoj që këto shifra janë vetëm shifrat e spitaleve, por ndërkohë kemi shumë të tjerë të cilët janë vdekje që ndodhin nëpër shtëpia. Në qoftë se futemi tek pjesa shëndetësore, në qoftë se mbani mend që është ditët e para që filloi pandemia, PTU-ja ka kërkuar gjatë gjithë kohës testim masiv. Mjafton t'ju them rastin e Slovenisë, e cila bër screening të gjithë popullatës, ne popullata të vogla. Në qoftë se do kishim një minimum investimi, do kishim mundësi që të kishim një screening total dhe të dinim kush është i prekur dhe kush jo. Dhe rastet të cilat do ishin të prekur do mund të izoloheshin dhe nuk do kishte përhapje, nuk do kishte kaq shumë vatra të përhapjes së infeksionit. Pjesa tjetër e cilën thoni kanë bërë thirrje qysh në fillim dhe për shumë kohësh, ne kemi spitale rajonale, të cilat sot janë pothuajse që kanë kapacitete shumë të ndarshme, por janë pothuajse pa pacient. Mund të jetë Librazh, mund të jenë shumë zona tjera të cilët për shembull shkojnë tek spitali kryesor që mund të jetë spitali Elbasanit, Elbasani, apo spitali Fieri në Ballkë. Atëherë, pse disa struktura të tilla mos të ktheheshin Covid, kishin gjithkohën gjatë gjithë verës që përgatitur dhe personeli mjekësor. Në fund fare një protokoll është, një protokoll mjekimi,
që ka të bëj me, me trajtimin, me antibiotik, me kortizonik dhe me hollues gjaku, përveç pare së pasojave që mund të ketë në trup në organet tjera. Pra, mjekët edhe ato me një uri bazë do kishin shumë mundësi që ta merë një protokollin, që ta asimilonin dhe sot do kishim gjithë kapacitetet e gjithë shtrejtrit e nevojshëm që në shumë rrethe janë bosh. Pra, në këtë sens, kam ngritur zërin dhe vazhdoj të them që kjo ose është ligësi, pra nuk duan ta bëjnë, sepse duan ta lejnë gjendjen që të shkojë deri në fund, ose pastaj ka të bëjë me me një mosveprim, me një çoroditje totale. Por mos harroni që Kodi Penal ka pasoja e për shpërdorimin e detyrës edhe për mosveprim. Ndaj anëtarët e Komitetit Teknik nuk munden, nuk duhet i binden urdhrave politik për të hapur apo për të mbyllur diçka, ndërkohë që ato i kanë prisin. Kush mund të justifikojë që në kohën që ne kishim 4 apo 5 raste pandemie, mbeteshin të hapur fabrikat e fasonëve apo call centerat me qindra dhe punonjës që kishin në përsalla të mbyllura dhe ndërkohë mbytheshin biznese me 2-3 persona. Sot kemi 100.000 njerëz që janë pa punë, kemi 40.000 biznese të cilët kanë falimentuar. Pra, është një situatë 360 gradë problematike dhe është një situatë e cila ka dështuar. Po të shikojmë në rajon, në krahasim të gjithë vendeve të tjera. Ne kemi të rajonit, lutem. Edhe mbrëm, kryeministri ka thënë që ne Shqipëria është më pak raste se rajoni dhe gjithë Evropa. Atëherë, përgjithsisht deklaratat e kryeministrit nuk i fus fare në kandar sepse është njëri i cili sa herë hap gojën aq herë thot pavërteta. Por di të them që lojrat me të bërit më pak tampone. Lojrat duke menduar që ke një popullsi relativisht të vogël që të kanë mbetur në Shqipëri, nuk janë argumente. Argument është që ti sa herë që bën teste, ty të dalin rreth 30% e rasteve pozitiv, 1 në 30 e pozitiv. Ndërkohë që vendet e tjera kanë 1/10, 1/9, 1/7, pra janë shumë më pak. Do të thënë flas 9/100, kurse ne kemi 30/100. 30/100. Pra, është shumë e lartë disproporcioni. Dhe ju them dhe një gjë tjetër. Përgjithsisht njerëzit e kanë zgjedhur duke shkuar në mënyrë private, shifrat janë mjaft shtrenjta. 120.000 lekë, 130.000 lekë janë goxha për një buxhet familje. Në qoftë se do presë shtetin, situata bëhet shumë më e gjatë derisa të të hapin telefonin, derisa të vinë, derisa të marrësh përgjigjen praktikisht ti ke kaluar. Në një javë çfarë përgjigje? Ti ke kaluar, ndërkohë që është një smundje që kërkon mjekim të rënd qysh ditën e parë. Kërkon antibiotikët, kërkon kortizonikët, kur e shikon që nuk vepron antibiotiku, pra kërkon një mjekim të kujdesshëm dhe kërkon edhe hollucit e gjakut. Pra, është një mjekim i cili do shumë kujdes dhe mjekim që kushton shumë. Unë kur pa shifrat 16.000 lek, 100.000 lek në rastin më të vështirë, më dukë absurde. Po ti vetëm të shkosh të marrësh një bombë oksigjeni, ti e kupton se çfarë do duan. Dhe se sa dhe se çfarë shifrash do duan, patën mos tallë me njerëzit. Ku ti tregon 16.000 lek? Çfarë do blemi 16.000 lek? Vetëm paracetamol mund të shkosh te 16.000 lekshi. Dhe atë hajde ta gjesh me këtë ikter burokratik se do duhet të vi tamponi për gjë pozitive që mjeku do t'japi recetën dhe që ti mund të marrësh ilaçin. Ndërkohë që ty të duhet ditën e parë, nuk të duhet ditën e 9. Ditën e 9 është vala e fundit që mund të kapi nga Covidi. Pra, është një mënyrë jo vetëm e bërë në mënyrë jo profesionale, po për mua është e bërë me ligësi se njeriu ti dhëm jeta tjetrit. Edhe fqinjit tjetrit, njeriu të panjohur të dhëm jeta tjetrit. Jeta njeriu është e dhimbshme. Nuk mund të dash si mënyrë që ti të mendosh un do bëj sa të mundem pastaj ti lejm tjerat. Jo, është një situatë shumë alarmante. Dhe shikoj që ne në krahasim me të gjithë rajonin jemi në fund edhe për pjesën e testeve dhe për gatishmërinë që kemi për të shkuar smundjes në të gjithë situatën, në të gjitha anët për ta përballuar, por edhe për ndihmën që kemi dhënë për ekonominë. Mos harrojmë që ndihma për ekonominë nuk është një dëshirë që mund ta japë apo mos ta japë kryeministri. Janë paratë shqiptarëve dhe janë për ditën e zezë shqiptarëve. Dhe në krahasim me Kosovën ne jemi pothuajse gjysmë pandemisë që ka dhënë Kosova. Ka një risi që të gjitha bizneseve kryeministri aktual do t'u marrë tatimin e taksave nëpërmjet numrave llogarisë të bankave. Do an duke shkurtuar gjitha procedurat, kanë qenë hapur, s'kan qenë hapur. Ke një koment për këtë fakt?
Përveç komentit që nuk kemi më fjalë, themi, për asnjë gjë që ndodh, unë kam vetëm një porosi për bizneset dhe për gjithë qytetarët e lirë të vendit. Unë e shoh që shumë për bizneseve janë të rëmbur. Edhe për të takuar me opozitën, dhe sepse ndjen një presion të jashtëzakonshëm, unë dili them vetëm një fjalë. Mbajni mend të gjitha këto paullsi që po ndodhin dhe shprehuni me 25 prill. E vetmja forcë juaja, mosu nështroni as ndaj premtimeve, as ndaj presionit tyre, mbani mend dhe votoni me 25 prill. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në 30 vjet politik që të ketë pasur një presion tillë biznesit dhe një mungesë totale të ndihmës shtetit. Ka përballuar edhe më parë qeveritë të jashta, ka përballuar momente të vështira, kanë qenë përmbytje dhe etj, por ka qenë krejtësisht çështje tjetër e personave të përgjegjës, sepse ndiheshin përgjegjës në fund fare. Dhe ku është problemi? Problemi është që në fund fare ti ndihesh përgjegjës sepse ke marrë votën e njerëzve. Po nëse ti votën e ke marrë me shantazh, e ke marrë me blerje, ti nuk i detyrohesh më njerëzve, ti i detyrohesh bandave që të kanë sjellë pushtet, që të kanë dhënë votën. Dhe fakti është që vetëm ata sot po bëjnë biznese, po kanë mundësira. Pra, në një farë mënyrë ty të shprishur sistemi rregullator që është ai i cili është baza e demokracisë, që është vota. Në momentin që prishet sistemi i demokracisë, sistemi bazë, pra njësia bazë që është vota, ti pastaj ke shumë dhe shumë pasoja tjera. Kemi një kryeministër që e mbron vetën shumë. Jo vetëm këtyre masave, po ai s'ka vënë zyrë fare, se e quan sikur edhe zyra do të ngjisi Covidin. Po vjen 118 ditë sot. Besoj që është nga ato absurdet në të cilët një njerëz i cili shpërbëu një sistem, ai shpërbëu demokracinë. Ai grisi kushtetutën, ai mori pushtetin me dhunë, ai e ka parlamentin një partiak, dhe të gjitha këto i bëri në emër të pozicionit ti, që ishte pozicioni kryeministrit, sot e braktis detyrën, po me frikën që ka për veten e ti. Do t'ju kujtoj vetëm një moment i cili ka të bëjë me, tregon shumë me atë që mendon kryeministri kur vjen çështja e vetes ti. Ishte greva e urisë e deputetëve në bulevard. E mbani mend që futi burra, gra, të rinj, të vjetër, dhe vetë nuk futeshte. Madje kur e detyronte komisioneri fylen atë kohë, i thoshte ti nuk mund të lesh dot njerëzit pa qenë ti, ai tha unë do futem dhe do të shoj tha serumin në fundit ty me post për ta bërë akoma më dramatik, akoma më tragjike situatën. Është një person i cili nuk i dhimbset as kërkush përveç se vetja e tij. Dhe ndërkohë ka shpërbër sistemi demokratik në Shqipëri. Ka shpërbër parlamentin. Qeveria është një tufë mirilinda së cilët i komandon me shkop dhe askush prej tyre nuk ka një mendim dhe nuk ka një aksion tjerë. Ka braktisur popullin shqiptar në momentin që do i duheshte më shumë dhe vazhdon të mbajt me kyç dhe me gaz lotësjellës për të shpërndarë turmat, vazhdon të mbajt me dhunë një post. Besoj që qysh në të moment ne edhe formalisht edhe de facto, përveç se de jure që kemi mbi 2 vjet, ne jemi në një sistem jo demokratik. E kanë thënë edhe Transparency International dhe gjithë institucionet e tjera dhe Freedom House-i që këtu jemi në një sistem në kufi të autoritarizmit, ndërsa raporti fundit ishte rënja e fasadave demokracisë. Pra të gjithë institucionet e huaja flasin për një krizë të thellë të institucioneve. Dhe nuk është thjesht një fjalë goje, një sistem në cilin ti nuk ke më gjykata, sepse reforma u përdor si një armë për të shpërbërë dhe ato që ishin. Nuk ke gjykatë kushtetuese. Ti merr çfarë do lloj ligji dhe nuk kalon dot në gjykatë kushtetuese, në cilën ti e gris kushtetutën mbasi ke bërë një marrëveshje me opozitën të paktën një muaj më vonë, në cilën ti blen të huaj të cilat mund të thonë një fjalë për Shqipërinë nëpërmjet lobimit, nëpërmjet parave të pista që vijnë nga krimi. Atëherë ne jemi në gjendjen, ne jemi ndoshta një shkallë për një shkallë më sipër Venezuelës. Nuk kemi më sistem të cilin ne mund të flasim sistem demokratik. Dhe turbi është një sistem i tillë lejohet mes të Europës. Një sistem i cili bërtet, një sistem i cili u erdhi nga hashëshizimi i ekonomisë, nga bandat dhe përgjime dolën dhe në Europë. Sot kemi një fenomen akoma më të tmesh, nuk di se çfarë fushë të kapësh dhe të mos të vitë të bërtasësh në rasësh në të vend. Sot ke njoftimin nga Gazeta Austriake që duhet filloj sekuestrimi i pronave të shtetit shqiptar. Shteti shqiptar ka shkuar në nivelin e sudes. Ne jemi në nivelin e sudes vitit 97. Pra,
janë para cilët nuk i merren Sarajeve në Surrelte Tiranës. Janë para tona që po merren. Dhe unë nuk e di se sa do shkojë borxhi publik dhe se sa para do kemi mundësi që të kemi që të përballojmë të paktën dhënien e rrogave për njerëzit, sepse do kalojnë 100% me këtë situatë. Ju thoni që do rrezikojnë edhe pensionet dhe rrogat. Tani pensionet dhe rrogat janë çështë tani të rrezikuara vetë. Pse? Sepse ti e din shumë mirë duhet punojnë tre të rinj që të paguajnë pensionin një njeriu, ndërkohë që të rinj kanë ikur se janë 400.000 vetë aty kur përgjat këtyre viteve. Ndërkohë që bizneset mbyllen nga ato që ishin kanë humbur punën, që sa po të hapen kufit gjë e parë që do bëjnë, do tentojnë që të kenë një jetë normale diku jashtë. Atëherë në çfarë situate ne jemi në, jo pra kolapsi siç e thatë ju në fillim, po ne jemi në situatën e një një rënimi total të gjerë, do të thënë në 97 mund ta kemi provuar një situatë tillë në ekonomi. Dhe prap kaloi sepse ne jemi shqiptarët janë kom vital në momentin që ti i jep liri ekonomisë dhe mundohesh ta nxitësh ekonominë, atëherë ti mund ta marrësh veten. Problemi është që këto nuk lën siç e thënë ti, ai i thotë që unë do të marr takimet e asaj përmendur që ti ke qenë mbyllur. A ka çmenduri më të madhe se të shkosh dhe të marrësh bizneset në këto momente dhe oksigjenin në fundit? Do me thënë, po. Biznesin shqiptar, ky e ka quar në intubim, që ose flasim me termat e Covidit. Mikja ti e ngusht që ky unë mushtë e mëne shqiptare, për 7 vjetë resh që unë e kam mikja të ngusht, Merkel i tha jone madhe, se neve dhe tani akuzonim Francën dhe Hollandën. Kejnë koment? Atëre, e pare njëherë këto misit e ngushta në politikë, duhet jemi shumë kujdesëm dhe jemi të pak të në serios kur flasim. Nuk ka misi, ka partneritetet e caktuar dhe sigurisht që shteti Gjerman ka qenë ai që ka qenë më i kujdesshëm dhe ka qenë në një mënyrë përgjegjës për stabilitetin në rajon dhe në Europë. Për sa i përket mënyrës se si e ka shitur ky pikërisht vëmendje që ka patur kancelaria ndaj zhvillimeve në Ballkan dhe zhvillimeve në Shqipëri, ditë them që hynë ato lëret e vogla të tij që tani nuk bën për të qeshur më as fëmijët. Ndaj timi serios kur flasim, sigurisht ka pas një vëmendje shumë të madhe të zonjës Merkel për Ballkanin, duke pasur parasysh se të gjithë ekuilibrat e brisht që janë Ballkan dhe që një integrim i tyre në Bashkimin Evropian do të thoshte edhe më shumë stabilitet për gjithë kontinentin. Mirpo neve, nëse do fillojmë dhe do shikojmë ecurin e këtyre viteve, e lam në vitin 2013 me tre kushte që ishin vënë. Disa kishin lidhje me administratën, por ishte edhe, nëse mbani mend, historia e qarkut fjerë që pasor nuk hapeshin. Sot kanë shkuar 15 kushte. Shkuar 7, shkuar 9, shkuar 7, shkuar 9, 15. Dhe çfarë ndodh? Ai me vetdije i shkon kundër kushteve. Atu thuash një nga kushtet kryesore, dhe arsye sepse ul në tavolinë opozita, ishte reformë konsensuale. U arrit një konsensus dhe u gris një muaj më vonë. U shqye një muaj më vonë duke grisur kushtetutën më nërë njashme. A kuptoni që të shkelet kushtetuta, nuk mund shkelet me atë parlament pa qavure që është sot. Jo, do duhet që t'ishtë jo vetëm parlamenti, po dhe të zbristen popull kur ka ndryshime kushtetuse. Kurse këtu parakalohet dëshira njerëzve, parakalohet opozita, përdoren një tufë mjeran që i kanë betur në parlament, po pritë se nuk, a i parlament vota të vlefshme, vota legjitime ka shumë më pak se sa çdo duheshin për të ndryshuar kushtetutën në fund fare. Kjo do të thotë që në këtë kuptim jo vetëm është këmban alarmi, por do duhet të përdoreshin të gjitha armët, të gjitha mënyrat për të shporur një person i cili ka uzurpuar pushtetin dhe po e mban me shpërdorim medias, me shpërdorim njerëzish dhe duke munduar që të përdori pandemin politikisht, duke bler njerëzit, duke përdorur prap segmentet kriminale, është kjo mënyra se si ai ka vendosur që të shkojë të në zgjedhjet e 25 prillit. Ai ka një dëshirë shumë të madhe për të prishur, edhe dje ishte shëmbullim i qartë, ai vajti vet atë kurzon pallatin kombinat. Por un kam edhe një gjë që duhet të ta bëj edhe ty pyetje, po që edhe më mundos si gazetar. Prishen pallatet në kombinat 31 pallate ose në Tiranë, të cilët analizat u kanë bërë njerëz që nuk janë kompetent. Gjithsesi ky ka një dëshirë të prishë. Tani që ky ka dëshirë të prishë dhe që hyn brenda çmendurisë ti, mjafton t'ju themi që në mes pandemisë prishë teatrin kombëtar. Dhe bëri gjithë atë zallamajin që u bë aty.
E vetmja gjë që mund të them është që asgjë nuk harrohet në këtë vend. 8% i tha Banka Botërore, Fondi Monetar i tha, keni bërë tha nga premtimet që keni dhënë për tërmetin. Sepse kërkohen projekte. Nuk janë para që jepen pa projekte. Ndërsa neve, ashtu si me teatrin kombëtar, më keni parë që ka një vit që rrin ashtu gërma dhe nuk ka asnjë gjë që po bëhet edhe kombëtar. Ky ka vetëm dëshirën t'i rrafshoj. Pastaj se çfarë ndërton, do i jepet prurset më të parë dhe ajo. Ai që do sjellë një projekt që do japë më shumë para zotërisë, sepse këtu kemi një sistem kleptokratik. Këto janë kthyer në kleptoman tani. Ato që afrojnë më shumë, atyre do jepet. Nuk ka problem që i ka njerëzit në përçadra. Nuk ka problem që këtu kanë mbritur niveli mjerimit që mund të ketë qenë vetëm para luftës dytë botërore. Këto vazhdojnë me tendencën që jepet vetëm personave të cilët kanë mundësi që të sjellin para të pista për qeverinë. Ne jemi njerëzit të cilët sot e kemi harruar, po shkoi 20 milion euro punaza e re dhe ju dha një djalë 26 vjeçar që ishte recepcionist. Sepse janë bërë kaq shumë dëme sa tani duken sikur janë normal, sikur janë kthyer në normalitet. Po kjo nuk është një Shqipëri që t'jep shpresë dhe nuk është një Shqipëri që t'i mbaj të rinjt këtu. Se kur shikon që një recepcionist merr miliona euro dhe e bën firmën një ditë përpara, çfarë do presi ai djali që do duhet që të punojë për të çuar 300 apo 400 mijë lekë në shtëpi? Sigurisht i duket të rrugë më e lehtë që pastaj të shkojë dhe të merret, të fillojë punë me krimin organizuar, fillojë punë me trafiqet dhe të ketë mundësi që të ketë një pasuri më të shpejtë, pa të shkasë pastaj fundi është shumë i hidhur dhe fundi është i trishtë, fundi është me lotu në fund. Ju këmbëguni gjithmonë tek vota 25 prillit, por duhet dini një njerëz që ka grumbulluar zollë pushteti, që ka para, që ka mbështetje kontingjent njerëzish, të cilët ndikohen nëpër zonë, ndikohen nëpër qarqe, ndikohen ashtu, si do t'ja dilni? Atëherë, Bejdo, unë dhe ti u bëm të paktën 30 vjet që e shojkojmë skenën politike shqiptare. Jem nga njerëzit që e kemi ndjekur qysh në fillim. Unë di të them që as Ramizalia nuk e doli dot, që i kishte jo pushtetin, po kishte një armat njerëzish dhe mbante me kushtë. Me ushtrime, policie, me gjithë të armatus. Ndaj them që kur vjen momenti për mbysës popullore dhe i referendumit të 25 prillit, a i nuk do mund të ketë shpotim. Nga ana tjetër, opozita është duke u bërë gati për të pasur një sistem monitorimi të votës. Do kemi mundësi që çdo kush të ketë të japi të japi sinjale, të japi çdo rast që i afrohet për të ndryshuar votën, do ketë një sistem roje të votës që do jetë 24 orë dhe do jetë për gjatë gjithë kohës për të evidentuar të gjitha rastet që kanë kanosje, që kanë ofrim parash, që kanë ofrime të ndryshme, tendera apo ndihma të tjera dhe ndryshimet administrat, sepse ka njerëz që me kontrata 6 mujore ti kërkohet që ti marrësh votën e familjes apo të fisit. Kjo ndodh në Shqipëri dhe kjo ndodh edhe kësaj here. Pra do kemi një sistem denoncimesh i cili do jetë i përorshëm i opozitës, jo vetëm i përditshëm. Ka shpresë opozita shqiptare se kësaj radhe do të dalim ban? Se do të themi dhe dy llafe njerëzve. Atëherë, ky ndoshta është momenti më rëndësishëm. Nuk duhet të jetë shpresë për opozitën shqiptare, duhet të jetë shpresë për shqiptarët. Opozita shqiptare duhet të bëjë detyrën e saj dhe të sjellë një realitet tjetër për shqiptarët. Shpresa për të hikur ky Covid që e ka zënë në kryet qeverisë është vetëm shpresë për shqiptarët që të fillojnë të kenë normalitet. Unë vazhdoj mendoj 25 prilli është referendum për një Shqipëri normale ose për një Shqipëri të vjedhur, për një Shqipëri në cilën njerëzit janë kthyer sklever. Unë nuk kam të shtoj tepër, veç se të urojmë mbarësinë familjen tuaj, inshallah sa më larë Covidi dhe shqyrë që kaloj baba juaj. Faleminderit. Të nderuar telespektues, kjo ishte pjesa e dytë e emisionit Aktualitet. Ripërsëritet në mesnatë, ripërsëritet edhe nesër në orën 14:30. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në punëtat e tjera.